Jemi me Ramiz Alin, po flasim, po më tepër po dëgjojmë reflektimet e ish presidentit Alia lidhur me ndryshimet e mëdha që psoi globi në 20 vjet pas rrëzimit të murit të Berlinit. Megjithatë, ti u rikthe 20 vite më para zoti Alia, ku ishte apo si e morët besh lajmin e rrëzimit të murit të Berlinit, nëse ju kujtohet? Më kujtohet shumë mirë. E mora vesh, atë e mora vesh në përmjet radiove, një punë e letë, fort. Informacioni është i fuqishëm, dhe në atë kohë veçanërisht vlonin të gjithë radiot e botës. Prandaj e morëm vesh me një herë për atë qka po ndodhte në Gjermani, dhe qfar ndodhi lidhur me të rritë Gjerman që kaluan nga Ungaria në Austri dhe nga Austria. Dhe unë Austria atje demonstruan fort kundër regjimit Gjermanisë lindore. Pra ishte një situash. Pra e morët vesh këtemi nga radio? Me një herë e morët vesh. Cili ishte veprimi juaj parë që bëtë si komandant i forcave të armatosura, si kryetar Prezidiumit të Gjendjes Popullor, si sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë së Punës, temi kë morën telefon fillimisht direkt mbasi morën vesh lajmin. Më kujtohet që kam marrë telefon. Pra ka qenë telefonat për bisedë apo ka qenë telefonat jo, jo. Për parë? Problemi është që me një herë jemi mbledhur. Do të mbledhur të heqja e partisë dhe kemi diskutuar për atë çka po ndodh. Duke marrë të dhëna njëkohësisht edhe nga ambasadat tona. Sepse nëse keni parasysh atë kohë. Ne kemi patur ambasadë në Berlin Lindor apo jo? Kemi patur. Po në atë kohë, nëse keni parasysh, nuk u kufizuan ngjarjet vetëm në Berlinin Lindor. Natyrisht kjo ishte edhe frika juaj për efekti domino. Prandaj po them që në atë kohë nuk u kufizuan aty, filluan me një herë në Poloni, kupton, pastaj kaluan në Çekoslovaki, në Ungari, në Bullgari e kështu me radhë. Edhe në Rumani, e cila qej çik më e vonët se të tjerë. Më vonët e më ndryshe. Edhe më ndryshe. Pasi pati dhe dhunë dhe të brarë. Pati dhe dhunë që përfundoi me vrasjen e Çausheskut edhe të gruas tij Elenës. Tani, skenar që duhet këtë ngjallur jo pak frikë edhe në Tiranë, apo jo? Mundet këtë njallë edhe frikë në kuptimin nuk është... Destabilitetit që mund... E kuptoj, pikrisht, unë desha të theksoj që frika nuk është një koncept personal në këtë rast. Në këto raste, frika është një koncept një qikë që kalon në kufirin e individ, gjdo ndodh me mua, gjdo ndodh me vendin, gjdo ndodh me atë dheon, gjdo ndodh, kupton, me popullin tonë. Ajo është... Shikon ato pamjet që janë tragjike dhe dramatike të Çaushesku dhe të bashortes të shtrirë në një haur dy sunduesit për gati 20 vjetë të Rumanisë, natyrisht, është edhe personale. Kuptoj, është edhe personale, pa dyshim, por në rastet të tila, them, përgjithsisht, problemi kryesor është që bëhet me vendin. Ajo, kur theti dhe drejt e ke, nocioni ose ideja e dominosë, dominonte në atë kohë. Kupton? Bile edhe propaganda e botës jashtme, fliste gjithmonë për këtë procesin. Që do shkonte zinxhirë në gjitha vendet e botës. Do shkonte zinxhirë dhe kush kishte me dominoje e fundit. Dominoje e fundit ishte Shqipëria. E kupton? Do më thënë tani priteshe që të bjeri edhe dominoje e fundit. Kjo ishte konceptimi dhe dëshira e të tjerëve. Kupton? Qoftë nga lindja, qoftë nga perëndimi. Me gjithë se lindja se kishë mendin më, kupton se... Ju nuk e mendoni të zotë e lija, me gjithë se ju ndërko... Në mos gaboj unë, ato momentet, ato mire reformat e liberalizimit kryesisht në fushën e bujësisë e ekonomisë, ju i keni temi nisur për para rëzimit të murit Berlinit. Para. Para rëzimit të murit Berlinit, dhe besoj që dhe diku kanë pasuar dhe zhvillimet në perandorin sovjetika, apo jo, me glasnostin dhe
dhe perestrojkën. Pra, ky liberalizim që ju filluat kryesisht në ekonomi dhe më pas diçka edhe në kulturë dhe në artë, por gjithmonë me ritmet vogla krahasuar me reformat e Gorbaçovit. Përse ndodhi kjo, zoti Alia? Pra, pse nuk erdhi, themi, ndryshimi pak më shpejt, po erdhi me ritmet kaq nga dalta? Dhe do doja të pyes, e kam dashur gjithmonë të pyes, nëse ky ishte një vendim i udhëheqjes politike komuniste apo më shumë një vendim i juaj personal? Po. Tani, për ata që ka janë personal, unë i them ato të personalit, si që thash atë të Moskës, isha vetë. Të tjera të më flasë që kemi bërë, të gjithë. Nuk ve gishtë të kasë njeri, kupton. Por të gjithë kemi bërë. Tani, po vi që kë me rathë në pyetin të uaj. Lidhur me ndryshimet që bëm ne në vënd. Ndryshimet që bëm, atë një farë liberalizimi, kupton, edhe disa ndryshime në fushën e ekonomisë, po edhe të jetës politike në përgjësi, nuk u diktuan këto vetëm, kupton, nga, të themi, rreziku i jashtëm ose influenca që mund të vinte, se ngjarjet e Berlinit ishin, kanë erdhën vonë. Neve reformat i filluam që nga viti 86. Kryesisht 85, 86, 87. Por pse i filluam? Problemi është i thjesht, në tregim tani timin i thjesht. Duhet patur parasysh që gjatë të zhvillimit të vendit tonë, të ekonomisë tonë, dëshira për të ecur përpara, për të zhvilluar bujqësinë, ta zem, kupton, dhe ekonominë tonë, sipas mendimit tim, edhe në atë kohë, na kishtyr në disa veprime pak të nxituara. Që ishe? Për shembull, unë mendoj që ishte e nxituar, kupton, kolektivizimi i bujqësisë, kolektivizimi total i saj. Kupton, kolektivizimi i bujqësisë ishte i domosdoshëm, sepse puna e fshatarësisë, aq më tepër të një fshatarësie që s'kishte tokë, se tani flasim lehtë ne, kupton, por në vitin 1945, fshatarët s'kishin tokë, kupton, toka ishte i përkishte tjetër kujtë, kupton, shumica e fshatarëve s'kishin hiqë fare. Atëherë shqiptarë ishin dhe ata tjerë zotelia. Po, ishin shqiptarë, po s'ta jep të tokën, edhe sot e kësaj dite, sot, tani, ka shumë njerës që kanë edhe palate, po ty s'ta japin. Masi ti do ta blesë, kjo është ky sistemi që kemi zgjedhur gjithë. Ti ke e mirë, po ti ke para, shkon edhe. E zgjodhët dhe ju, bile, ju keni qenë bashkautor i këtij sistemi në fillesa. Nuk flas, kupton tani për sistemin, ky është sistemi, tamam. Po në atë kohë nuk ishte kështu. Dhe në atë kohë, kupton, fshatarët, prandaj kolektivizimi ishte një domosdoshmëri për zhvillim. Por ju thoni kolektivizimi ekstrem ishte i gabuar. Dhe krijoi pasojë. Ekstremi i tij ishte i panevojshëm. Për shembull, nuk ishte e domosdoshme, kupton që neve t'ju merrnim fshatarëve të baktin. Kupton, domodin nuk kishte në shtëpinë vet, s'kishte baktin. Dhe qumshtin duhet ta vente të merrte në kooperativ, në vend që ai ta kishte lopën vet. Për shembull, po them. Këto gjëra neve në mas vitit 85, 86, 87, bëm disa reforma të tilla që ju dhamë fshatarëve, kupton, një pjesë të tokave të kooperativet, një pjesë të baktis, hapëm tregun fshatar, me qëllim që të krijoheshë mundësi edhe qytetarëve për një lehtësim, kupton, në tregti e tjera. Këto ishin disa masa, juve vetë e thatë, dhe këshu është në të vërtet, pak të druetura, pak të kujdeshme, jo dhe më thënë me një vrull të madhë. Dhe arsyeja, Befas pasaj vjen muri Berlinit, pra duke që gjërat po përshkallëzonin. Po, pra, këto erdhen me radhë kështu, por më vonë erdhi muri Berlinit, dhe muri Berlinit shtroj problemin për para në shtu. Do më thënë një po kryohet një situatë e re. Qëfar do bëjmë? Dhe jo vetëm qëfar do të bëjmë, po ne duhet t'i darim për para mundësive të re, rizikjeve
të tjera, të cilat mund të dëmtoni në zhvillimin e vendit tonë. Dhe përpasoj u mendua, kupton që tashmë reformat dhe mundësit e zhvillimit duhet ishin më progresive, më të zhvilluar. Megjithatë duket se prap koha nuk ishte në... Themi në koha nuk ishte me ju. Vetëm pak muaj pas tetorit 89, kur me mira Gjerman filluan të çanin kufinin, qoft nga Hungaria, ndërtim të Austrisë, qoft nga Polonia, qoft pastaj nga Berlin, lindor në atë perëndimor. Mos gaboj në Budapest, u dyndën me qindra Gjerman në ambasadat e huaja atje. Vetëm pak muaj më vonë, në Tiran kryohet totalisht e njëta situatë. Fillimisht me familjen Popa, e cila kërkon strehim politik në ambasadën italiane, një ngujnim që zgjati disa javë, i dhimbshëm do thoja, më në fund me ndryhyrën ndërkombëtare çështja zgjidhet. Por, vetëm pak ditë më vonë, ndodh dyndja në ambasada. A ju kujtua në i qikë muri Berlinit, zote Elia, kur patë që po i përsërit e një të gjënë tira? Nuk ka dyshim që mas në gjarive të thash, që mas në gjarive të Berlinit, për neve ishte një problem shqetësus, zhvillimi më teshëm. Dhe pa dyshim, ishim të preokupuar se qëfar do të ndodhte dhe qëfar mund të ndodhte tek ne. Problemi, ajo që ishte më shumë preokupante, ishte presioni që do të kishim edhe nga jashtë. Jo vetëm presioni i brëndshëm. Sepse ajo që tham dominoje fundit, nuk u shpik në Shqipëri, pa u shpik në botën perëndimore, Ka efekti, po vinte nga jashtë, thonë. Efekt, ishte efekt i... Kërësish nga jashtë. Vinte mbi dominon e fundit. Kërë ishte problemi. Prandaj edhe qëtësimi jonë ishte, kupton, më i madhë. Por, nuk ka dyshim që reziku i jashtëm, presioni i jashtëm, do të kishte efekt në qovë se këtu gjente teren për këte gjë, kupton. Prandaj edhe në gjarjet që filluan në Shqipëri, dhe në fakt filluan, Juve thatë vutë familjen Popa, unë nuk do të afusë.